U përplas nga makina teksa po bënte vrap, humbi jetën tragjikisht atletja shqiptare. Një 48 vjeçare shqiptare ka humbur jetën si pasojë një aksidenti rrugor në Irland. Viktima raportohet se është Anila Muça, nënë e 2 fëmijëve, e cila disa ditë më parë u përplas për vdekje nga një makinë teksa ajo dhe 2 miqtë e saj po vraponin në një park. Pas disa ditësh në spital, ajo nuk mundi t'i mbijetonte plagëve të mara. Mësohet se aksidenti ka ndodhur në afërsi të urës Blennerville, një rrugë e njohur për vrapim, ciklizëm dhe ecje në zonë. Anila Muça ishte një atlete apasionuar, pasi kishte marrë pjesë në një numër të madh maratonash gjatë viteve të fundit. Për ngjarjen e rëndë ka reaguar edhe klubi Born to Run, ku ajo bënte pjesë. Sot kemi mbetur të shkatëruar nga lajmi i tragjik se mikesha e mirë, Anila, ka ndruar jetë pas një aksidenti. Lutjet tona janë me bashkëshortin dhe 2 djemtë e saj dhe me gjithë familjen e Anilës në këtë kohë. Ne lutemi edhe për 2 atletët e tjerë që po vraponin me Anilën që të shërohen plotësisht. Mendimet tona janë me të gjitha familjet këtë mbrëmje, thuhet në reagim.